Unë u çova, askush nuk u çu, unë u çova, thash, nećemo srpski. Tha, qysh? Thash, nećemo srpski. I kom urrejt. Slavik që edhe sot i urrej, edhe kurrë s'munden mu bo, te une, për shembull, kurrë s'munden mu bo as shok, as asgjë. Asgjë, s'munden me hi te une në sistem, kurrë. Në shkollë fillore, në klasën e 7, në Deçan, ka qenë drejtor Milan Backovici, në atë kohë. Dhe o hi një profesor i matematikës, me një shkinë që jepke serbisht, e jepke gjuhën serbe, edhe na e kishim muar në matematikës. E, ai tha, ai profesori tha, i matematikës tha, orën tha e kom ndrue me këto gjuhë serbe, tha që në orë temen e kini gjuhën serbe sot, kurse një tjetër ditë e ndryshoj ndryshe. E, unë u çova, askush nuk u çu, unë u çova, thash, nećemo srpski. Tha, qysh? Thash, nećemo srpski. Trang, thash, ke morë matematike. Edhe e murën ato për të madhe, e thirrën drejtorin, Milan Backovicin, e thirri babën tam të nesërmen. Në mëngjes ka qenë baba jam i ftun në polici, po në atë kohë ka qenë edhe Idrizi, Idriz Kukala ka qenë me komunizëm, ka qenë gjykatës kryesor i aty në onëve, edhe e kanë marrë pak në pyetje babën, pak, ja kanë nuj grimë zor, po jo shumë, edhe ka intervenue Idrizi, Idriz Kukala gjykatësi, edhe më ka përjashtue. Më ka përjashtu Milan Backovici, drejtori, prej Deçanit në shkollën Junik, në filloren Junik. Pastaj, në filloren Junik, për hatër të babës, të fshatit aty, janë orë Sali Pongjaj me mu, në Junik, edhe ata e kanë shue të në për hatër të emin, për hatër të babës tam, edhe Ali Pongja, edhe Gjaviti, i matematikës, profesori i matematikës, Gjavit Nita, janë ardhë për mos me m'lonë vetëm në për malije me shku atje, janë ardhë ata dhe shkëshim bashkë. Pastaj e kem krye në Junik, klasën e 7 dhe klasën e 8. Familja jonë në Kullë kem pas shumë herë biseda, në Kullë, kullat kanë qenë me famë në atë kohë, me famë historike, edhe shpesh u folke edhe me musafirët, me u folke për herojt, se nuk kishim libra, diçka me hetue, ose për Skënderbeun, ose për diu, po bile që të luftën që kun me Malazezët, në Malin e Zi në Çakorr, e lufta që u bo e famshme, aty u folke shpesh për herojt, për ata që kanë luftu aty, të baraktarit, ushtria e baraktarit, ajo krejt ajo organizim, edhe mixha im, Beq Kukala, është aty i vranë në luftë, kur ju kanë sos, i mrami fishek, kur ju ka sos, s'ka pas mu dhe e kanë rrethu dhe e kanë vra. Në Qafë Dillit, atje në atë luginën. Edhe u folshin këto, u folshin, edhe i urrejsha, aty i urrejsha, aty tutje i kom urrejt. Slavik që edhe sot i urrej, edhe kurrë s'munden mu bo, te une, për shembull, kurrë s'munden mu bo as shok, as asgjë, asgjë, s'munden me hi te une në sistem, kurrë.